Kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, rithekësoj të ajtën se është përbalur me trysni gjatë punimeve të takimit të Berlinit nga presidenti Kosovës, Hashim Thaçi dhe kryeministri Edi Rama për pezullimin e tarifave ndaj madrave sërbe. Komentet e ti pasuan shkrimin e një ditë më partë të kryeministit shqiptar Edi Rama, i cili hedhi poshtë pohimet e kryeministit për trysni ndaj ti. Kryeministri Rama në përmjet një shkrimi në rrjetin social Facebook tha se si regull vëllëhecit nuk i komentojnë në publik bisedat me styre e sidomos ato informale, aq më tepër parën dakord paraprakisht dhe lere pastaj ti shtrëmbërojnë duke gënyrë për të dalë burat të mirë para popullit të tyre si të ishin duke shitur mish në pazar. A i shkroj si kancelara Merkel dhe prezidenti Macron kanë nxitur një diskutim informal mbi rifillimin e dialogut dhe i kanë kërkuar më shumë durim dhe disa kryeministrit Haradinaj jo ta hiq taksën. Po thjesht ajo pëlqimin që taksat të pëzullohet përkohësisht për 6 muaj apo edhe për 4 muaj, duke u zotuar që të hyjë në procesin e dialogut Kosovë-Serbi ata vetë. Ai po anë si ka sugjeruar kryeministrit të Kosovës në dy momente ta pranoj këtë kërkesë. Por kryeministri Haradinaj tha sot pas bledhjes së qeverisë së Kosovës se gjithmonë do të tregojë të vërtetën për proceset e bisedimeve me Serbinë, pasi që sipas tij kjo është edhe interes kombëtar. Kjo atje kryeministrit Rama, shiqoni unë për mua shqiptarët edhe të majt edhe të gjatë, jam vllazit e motrat e mi, u akon bashkë të vërtetën. Ato që ka thonë atëzë flume, rëno me tregu, do t'u atregoj të vërtetën, edhe kur i pëlqen, edhe kur i pëlqen dikuj, do t'u atregoj qdo herë, për shkak se jemi në obligim dhe i shtetarëve tonë të një transparencë të asaj që pëndohën të procese të interesit nacional. Pa do t'a bëjë dhe në tarmen. Takimi së hënës në Berlin i organizuar nga kancelaria Gjermane Angela Merkel dhe prezidenti francez Emmanuel Macron përfundoi me pajtimin që të mbahet një takim i ri më një korrik në Paris, por nuk hapi rrugë për rifillimin e procesit të bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, që ishte çështja qendrore e diskutimeve. Kryeministri Ramush Haradinaj tha se takimi i Parisit është më serioz pasi që do të jetë takim dypalësh ndërmjet Kosovës e Serbisë. Idet e kaluame edhe gjithë ato kanë shtyqë me u ndru pra formati, pra me kalu pikërisht ato diskutimet për kufije, për territore kanë bërë që me u hek dialogun nga formati i mëhershëm e me u kalu në këtë format, nuk po thom nga kush e të kush, po mendoj se ato tashmë i takojnë kaluame. Bisedimet u pezulluan në nëntor të vitit të kaluar pas reagimit të Serbisë ndaj vendimit të qeverisë së Kosovës për të vendosur tarifa prej 100% ndaj madhrave serbe. Beogradi kërkon heqjen e tyre si kush për rifillimin e bisedimeve, ndërsa trysnia ndërkombëtare do shtojë të binë kryeministin Haradinaj për një gjë të tillë. Për zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.